Si pacientëve në shumicën prej tyre është i lartë, Qendra Klinike Universitare e Kosovës ka vetëm 14 psikolog. 7 prej tyre janë në klinikën e psikiatrisë, 2 në klinikën e neurologjisë, 2 në institutin e forenzikës, klinika e ginekologjisë dhe pediatrisë kanë vetëm nga një psikolog, e po ashtu edhe instituti onkologjik. Por se sa vizita psikologjike kryhen brenda ditës, drejtoria e SSKUK-s nuk ka dhënë përgjigje. Por specialisti i psikologjisë klinike dhe psikoterapisë Imri Zabeli thot se ky numër është i vogël për një qendër të kujdesit terciar. Morë parasysh se kemë klinika mjaftë mëdhaja dhe ka klinika të cilat nuk kanë shërbim psikologët fare, dhe thëtë nuk kanë psikologët të cilat janë ofrim shërbim permanent dhe ato klinika, me sigurit dhe mosë kjo është pak, dhe për këtë duhet të ketë më shumë e përgjithësi shërbimi psikologjik në SSKUK. Ndërsa kryetari i shoqatës e pacientëve Besim Kodra thot në sistemin ton shëndetësor funksionon vetëm kujdesi i shëndetit fizik dhe jo ai psikik. Ne ende kemi një shëndetësi që fokusohet në smundje. Smundja është diçka që na tregon se me shëndetin nuk është diçka në rregull, por ne do ta kthejmë fokusin e pacient për ta parë pacientin si tërësi, mirëqenien e tij, problemet shëndetësore, problemet psiqike, si tërsi e qytetarët. Kështu e orientojmë sistemin shëndetësor drejt një rrugë të duhur që e kanë praktikuar vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm. Në vitin 2017, me financim të Ministrisë së Shëndetësisë, e kanë përfunduar specializimin 20 psikolog në fushën e psikologjisë klinike dhe psikoterapisë, por vetëm 3 prej tyre janë